Bunkerët në maqellar të Dibrës janë kthyer në magazina për fshatarët ose janë amortizuar nga koha. Ato u ndërtuan gjatë regjimit të diktatorit Enver Hoxha si mburoja të sigurta nëse Shqipëria do të përfshihej në situatë lufte apo konfliktesh me shtete të tjera. Bunkerët janë lënë në harres për dekada me radhë, por pas situatës në Ukrainë, me sa duket, syt janë kthyer nga ata. Banorët në maqellar thonë se bunkerët apo tunelet e strehimit në rast lufte duhet të mirëmbahen, pavarësisht se shumica prej tyre tani më janë shkatruar. Ku dieta bëhet lufta, si bëhet, nuk duhet të mbyllen me këta. As nuk duhet të prishen. Se kanë prish shumë të geneve. Ai bunkeri që o bo nuk o bo kot. Ka një diçka e të mbron kokën nesër. Nuk ka mirë ta shkatërrosh, ta prishësh njëra tjetër. Shqipëria komuniste ndërtoi rreth 173.000 bunker, ndërsa fal tyre në një artikull për sigurinë e një lufte të gjerë, media britanike Express e rendiste vendin tonë të tretin mes më të sigurtve në botë.